përshëndetje të gjithave, mirë se vini edhe një herë tjetër në Vildana Eva. Ka kaluar 4, 4, 5, shumë muaj nga videoja e fundi që kam publikuar në YouTube. Gjithsesi, tash të jam këtu dhe do vazhdojmë të karikoj, të vendosë, të publikoj videot e tjera në vazhdim. Sot do bëjmë një grim të thjeshtë që mund të përshtatni si pas stilit, si pas dëshirave, si pas momentit, vendit që ku du shkoni. Unë është një eyeliner i thjesht, por shumë i markuar, i theksuar, dhe një i gjithë grimi fokalizohet pisa me madhe të buzët, ku kam aplikuar një të kush buzësht të markës Flormark, ka një packaging fantastik, më pëlqen jashtëmase. Është një ngjyrë verë, një ngjyrë vishnje, një ngjyrë nuk e di. Në video ka mundësi që do t'ju duket si ngjyrë kafe, pak a shumë. Gjithsesi, nuk e di se dalloni, është kjo ngjyra këtu. Është kjo këtu. Dhe një, të kash. Faleminderit, ju lëmë tutorialin. Ciao! Atëre kofta, do filloj me tutorialin. Dhe kam bërë bazën në fillim. Kam vizatuar dhe pak, pak shumë. Kam reguluar një qik betula. Dhe kam vendosur një gjatë kakao, një burë kakao në buzë. Me shenë se pastaj do vendosim një të kush buzësht të fort. Duhet i kemi shumë të hidratuara në mënyrë që të mos na duke në vija dhe papastërti dhe më thënë që mund të kryoj buzëkushit në vijen e buzëve naturale. Do fillon me sytë dhe do bëj një hije këtu të kupalose që bala me një ngjyrë kafe, si kur bronzeri që vendoset për të bërë konturet. Dhe unë do aplikoj këtë këtu. Është një ton i kryolan, quhet Tibu Brown. Dhe kash, dhe vendosim me një fluffy brush, një furqë për sfumimin. Këtu tek hija. Pasi të keni krijuar hijen, këtu, do aplikojmë një eyeliner. Unë kam këtu të Kryolan, që është një cream liner, por një eyeliner i zi qëfar do që me të cilin ju jeni arrini të përdorni me më mirë, mjafton është i mjaftueshëm. Pasi ti kemi bërë këtë linjën e eyelinerit, në rrimën në gjithëm e shepallët poshtë, do aplikojmë një ngjyrë kafe, të mjaftë të errët, që është kjo këtu, e cila ka dhe pak shkëlqyës brenda, kjo ngjyra këtu. Është e markës Kiko. Është një kafe errët me një shkëllqim, një ndriçues të verdhë brënda, ka diçka të verdhë brënda. Dhe e vendosim në shepallën poshtë.
ndryshim pak këtu tek bishti. Dhe e sfumojmë mirë. Brenda aplikojmë një laps të bardhë. Syve ka qështë, do të ndosim vetëm rimel. Me një korektor dhe pastrojmë pak të zonën të poshtë, se ndoshta mund të na kenë rënë pak nga to një kafë, por gjithashtu dhe për t'i dhe ndryqim. Aplikoj një korektor. Wow, sa e bukur. Me një sponxher. Bëjmë pak hijet, pak konturet dhe do vendos të njëjtin të njëjtin ton që kam vendosur në tek hija e syrit, do e përdori dhe për të bërë konturet e fytyrës. Tani do kalem tek buzët, por në fillim do pastrojmë, do heqim rezidut e çekajmë në burro kakao që mund të na ketë ngelur. Dhe me një laps bëj konturet. Dhe unë në përgjithësi lapsin nuk e vendos vetëm në konturet e buzëve, por e aplikoj në të gjithë buzën si bazë, sepse më shërben edhe si primer, më shumë që nuk aplikoj asë një tip primeri poshtë të kushit. Dhe tani do vendosi këtë ngjyrën këtu, që në videokamer do ju duket ngjyrë kafe. Në të vërtet është një ngjyrë vishnje, vishnje më duke të si thonë. Është kjo ngjyra këtu, një ngjyrë fantastike. Është e markës Flormar. Në Shqipëri gjendet kjo marka, sepse unë si vjetë në Grisha në Verë, e kam njohur. E kam gjetur në disa dyqane në Sarandë. Dhe pastaj e kam... Nuk e dija që është një markë e njohur, që është... Nuk e kisha ideja në se qëfar është. Dhe kam bler disa gjëra. Pastaj, para dy javësh, ka në Napoli, ishte... Kanë organizuar një fjera e estetikës. Dhe aty... ndesha për sëri në këtë markën Flormar, kështë një stand
fantastik të madh dhe krijon produkte me ngjyra, si ta them, ngjyra të çmendura. Ka disa tone ngjyrash që janë me të vërtet të fort, me një pigmentacion fantastik. Dhe gjithashtu ka dhe një linjë buzëkushësh profesional që quhen Revolution Perfect Lipstick. Dhe unë kam marrë dy, kam këtu që është numri 13 dhe numrin 9, që është një ngjyrë fuksia, rozë. Sot do përdorim numrin 13, këtë ngjyrën vishnjë. Dhe, me qënë se është një ngjyrë e rrët, e fort, do dhe për të shënë më përqis, do e aplikoj me një furç të vogël, që tani në gjej, me një furç të vogël, si kërpuna i kësaj, është fare e vogël, dhe mjaftë. Sa me një panel tjetër, një furç të vogël, do marrim pak korektor dhe do pastrojmë zbavaturat që mund të kemë krijuar. Pasi ti kemi bërë këtë vjet kështu me korektorin, pastrojmë me furçën me një fazolet dhe shkojmë dhe sfumojmë pak korektorin, por mos të lëmë këtë vjet kaq të dukshme. Ky është efekti i përfunduar i grimit. Është diçka e thjeshtë dhe gjithçka është e fokalizuar tek buzët. Normalisht, në qoftë se kjo ngjyrë kaq e fortë nuk ju pëlqen, mund të përdorni diçka më delikate ose edhe një të kuq klasik që nuk i kalon kur moda. Dhe mjaft. Gjithashtu, në qoftë se dëshironi dhe për një efekt më të bukur, mund të aplikoni edhe qepikët falso. Ato që janë në të ngjitura gjithë shëpikët ose nga këto këtu me qufka që si pas në ndimit tim unë i përdorë gjithmonë këto i preferoj sepse kanë një efekt më natural si pas në ndimit tim gjithë një por gjithësi në që se preferoni ato të ngjitura fare aplikoni ato dhe i kashë. Faleminderit që më ndoqët dhe miru pashë me herën tjetër. Ciao!